Me inën, për foli grek, mos më kap. Po me gjithë po pritni. Jo, po shtri në anën e morë gjumë, mirë mos shtri. Jo, t'i zbarë. Jo, ka u që i vetën. Jetëm të shmenda. Që kemë vrasta orë? Hajtë shtrejnë, shtrejnë. Shtrejnë, pa pa. Shtrejnë, e pëshej, e rëndë dë kërta që. Hajtë se ka... Demej... Po të mjetë. Po hajtë se unë e këqe e dhe e rësë. Po thotë vëllau jo në jami, po së unë. Shumë poshë zotë, lëmë të plej, veç pak. Veç në janë në urë. Ta shë alarmin, pre të alarmin që ta shë iu. Si t'je në alarme, më shumë qa në murë, shka në... Me dollë para kamera. Para kamera me dollë. Shumë më lonë me flejtë, ma pëtën. Jo. Dhe që pak, me të banë. He, a bën me lëshume pak ma fëta? E pëse e kanë qu shumë? O, je gëzunë. Sa me, ta bën veç pak e mirë. E qish është? Berë, bravo, Albi, asë që të berë. Ajë se sëtë kryja. Si të hangë kërë. A dhe sot është ta mënë për këtë dhomë qëtë? Në në mdhejtë. A më kanë rritë flëkt? Po, mirë. Për edhe vetëllët ja kanë fillu më bërë. Po, sa me të sa të mjetë më kam të kam bërë. Për... Më më të bajgore. A një qërë kja. Tja ka njësë më dalë, po edhe pak vynë komë. Ta është më për plëtsë. Më dhe një një Shtë vëllaj? E dine ju se nga kote, jena më problemat. Ma të qartë një tonë njënë. Nga më kërësirë ato ato, janë krejtë shtëtë rahatë. Ato shenë të fullë për neve ata. Për letë. Nëse folin, këtë në prajmë dalin, që kanë folë. Për që ata e kanë gollin me fullë. Bënjë të falë. Nëse po folin për mu, bënjë të falë. Asë gjithë ka ndryshu. Për ata së nalla, për këtë qëstet mirë, bë një banu të falla. Mu? Që pëse? Që të bëllë, maj. Ej, na si nas njëllë, ne? Qërëne? Asë që e lidhën, juhu. Qërëne këtu, jam lidhën. Që? A, lali kovë qëkurëtës, sëse dhe ka mojtë. E ka mojtë qëndrimin qëkurëtës, sëtë. Qëve, benja, qëve. A, që është ta? Po, lem të fletë, po. O, po, të të lehon jam se më së përda. O, qështë, me bo me rao alarmë, me tha zgjellë një durë. Kër bjena alarmë, me veç zgjellë e durë, shka ku dush, lem. Se, më konë na fletë, po s'me një shumë. Halo, Samet, knaja, sa e emocionona, nona. Sa e kur qo me emocionona, nona, ti kujtoj i ato kona, kona. E tani që shkënë? Ina më kallon. Jemi t'i jo. Ju dua poplë e jemi. Votani për njëve kate. Votani Samet Feka, nëmër 6. Unë e kam home 8. Ju qëre ka dalë? Njerë të orë në kamerat të të orë, në? Qëtë jemi në?